Sot do të vim një episod pak më ndryshe nga të tjerët. Është një personazh që kohët e fundit e kemi dëgjuar për shumë tema të ndryshme. Por kur për atë që ai do flasë sot? Do shohim pas pak. Përpara se të fillojmë, do donim të bëni një falënderim për sponsorin ton, Japan Autogoni, në të cilin do të gjeni zgjidhje për makinën tuaj. Tek Japan Autogoni do të mund të gjeni pjesë origjinale për makinat japoneze, por edhe për makinat amerikane. Japan Autogonin mund të gjeni në blokun Gintash në Laprak. Keni parë makina? Po. Po të kemi njoft komplet për gjëra të tjera përveç makinave. E si duan të flasësh pak për makinën? Jam përputhur me këtë bullor. Je përputhur me këtë. Si historia jote me makinat? Po historia ime ka filluar që fëmijë, e kam pas se mami ka qenë fermer pa në Kosovë që është marrë me gara me makinë. Pastaj kam pas babën. Fakt babi ka filluar, pastaj i është futur edhe mami. Ne fëmijët, vllai, motra, edhe unë kemi marrë pjesë në kështu, makina të vogla nga ato. Go-kart, po. Po. Edhe kështu ka filluar. Domethënë jemi shumë të oldtimer. Po. Se nga se u prish aja klubi që kanë pas babi me shokët e tij. Edhe kishte shpenzime shumë. Jo me goma, jo me nga që s'kishin sponsor. Në fakt, tentoj babi me mështy edhe mu, që t'i futëm nga, dhe pos... Ishte i gjej, jo fitim prurë, se vla, vish me edhe lek, pish makina, ndro motora, ndro kështu, ndro ashtu. Shpjese lojës. Po, edhe zgjodha, pas taj bashkërisht me babi, në zgjodha më këtë rrugë, pse e thash pos marrë makina të vjetra, të restaurojnë, ka përsusim gjitha pjeset, kam fut shumë lek të kjo, pjesë në për Gjermani, në për shtetet ndryshme. Nuk maron njerës. Po, edhe i kam edhe tre copë tjera, nuk është veç kjo. Tre manta, apo ja, tre tjera në tukaj? Ja, mantën e kam veç kjo. Po, tre tjera i kam i golf një sëria parë, i ka det 12 kupe, edhe i polo. Po, të sfakem polo. Po, këte kemi përfundu të parën, ato e tjera të në përfundim e sipër. Kjo është e vitin që ke gati e kodi që të filmë. Dieta jo. Jënë të futë aty. Për mirë, janë investime që janë shumë bukra. Janë dinë lezetin me kohën dhe se. Në bëjmë me qefë, me dëshirë. Pse? Edhe është makinë që bijen sy, se të është ka artë një kohë që bëjë që farë do shloj makinë, tip të i i shëf edhe 10 tjera. Pa. Model të i. Kurse këtë janë shumë veçante. Kja ka karakteristikë se janë 5 sopë Balkanë. Si kjo. Manta këtë e. Po, Manta këtë e. Që makine e ndrash ke? Përveç kësaj, një i realizu. Tjera? Kështu për makinat, ta thash dëshiren edhe pëlqimin e kam veç për këto. Për të rejat, po ma që i zotin e herë në i Lambo, s'kish bo keq. Po i kam edhe dy makina tja ashtu që lëvizë, kam një Audi A7-a. Edhe atë e kam në kështu sport, benzine. Edhe një Passat tjetër e kam, kështu që je plako. Êshtë klasike e Kosovës Passati. Shpenzime të rrëvogla. Si shkemi dhe një qinise ka që një vekini Passati. Ma tha edhe plako kërë modha dhe këta u din. Si nga që është benzine dhe hargjo pak, që do mërë babë, tha. Ja ku kam Passati nuk, tha. Nuk hargjo pare. Po, nuk i pëlqej makinat me naftë. Ska majtë kur makinë me naftë. E kanë djesin e vetë benzine. Duhet t'ja gjatë gjurë. Duhet t'ja gjosha gjurë, nuk i zhjën dhe rrë. Se kam qenë edhe motorist, kam pas edhe... A, ki marrë dhe motora? Kam pas edhe nja dy motora, po që i hoqa, apo më tova plaku që i hoqa, po... Kuj djeli, është të më ndru mendë.
Se që anodhi? Ti bleni atë dy tjerë. Se e hoqë të dorë? Pa fillovam me atë shpejtësin. Që një është më shifë në rrugë, i thonë një po të qunë një të japë shpejtë, jo së është të japë mire. Ka fillu është lezdru. Am për më tënë thë që e heshë mire, thash. Po e heshë, jo që e shita. Ta shi që hapë koha. Duke se të i marrë shpravë. Nuk rritat. Që motor është këqë? Motora, Suzuki. Janë motorët që i themi ne të shtri, pra sports bike? Jo, sportiv, po, të shtri. Ashtu kam pas, më ndihem mirë me ata. E, do të vazhdo është prapë në podinit në rrugë. Të e bëmi gjire makinë atë? Pa tjetë që po. Erdhëm dhe e tu. Ne shushur kemi fatin Tiranë që imi të rësura nga malet. Dhe kemi sa rrugë bukra, shushur zotit dhe të asfaltuara. Dhe një farpike gjithmon. Edhe që mund të shihem. Pra ta nxjerrë me edhe këtë pak se gjithë kam 3 vite pak nxjerrë. Po si e ke përputh mirë më duket? Si jo që s'jam përputh. Po t'ka mërzit? Jo nuk ka mërzit, po se di. Në dhim se. Okej, okay, që ka përputh, një përputh më shumë se ç'duhet atër. Po. Okej, okay, pra, ndajti me gjiro. Vajtë. Po qenë ka rrugë këto? Qenë ka rrugë super, kja... Po ma shtë në dëshirën bëm karist. Ti futëm sportit. Kaqë, që i krymi, sa të fillosh të lëvitës bësh? Sa kam dalë, ka kohë që s'kam dalë kështu rrugë, se kemi edhe në Kosovë, ku më bashin nga arët. Ta që, do da fredo shpra këmë makinëm, këmë më konkretisht? Po, më, kjo makina është Opel Manta që fut GTE. Është vitit 1982. Dy vite e gjysë kanë zgjatë restaurimi makines. E ke marrë një gjendje shumë të keqe? Po. Kam edhe fotot si ka qenë. Kam një arë, në thuja, 6 vite që jam përnari kësaj makines. Dhe me thënë, dy vite e gjysë, 3 kam marrë restaurimi. Edhe 3 vite ka që është e gashme për rrugë. Këtë që po shqipërisëm. Këtë që një arë. Motorën e ka 2.4, benzine. Kjo është motorë e Forestradës, Frontiers, 2.4. Pas shumë shpenzime si makinë. Se nga që është e vjetër, pjesët e saj, me zi i kam gjetë. Bile s'ka pjesë akoma që s'po i gjetët, nga që është vitë prodhimi ma. Po, dhe vetëm që vëndët sakturën e njërë mundë është me i gjetë. Disa pjesë janë përësit në Gjermani, disa në Bosnë, disa në Serbi, disa në Macedoni. Nuk është të leta më është. E, fakt... Ma para i kësha më bëjt një të rëga. Më i letë. Isha përpust. Më të kështë gjitha në më letë. Po. Po nga brënda e ke restauru komplet? Po, është edhe nga brënda. Se dilir. Janë gjitha të pënume me kujdes. Të thurjet. Që i kanë shumë pukra? Pen originalit e vetë, si që i ka pasë? Jo, si që i ka pasë, po, që ja kemi qepë ne. Ja kemi po si i ka pasë, si i ka përdu fabrika. Interiori shumë minimalist i atyre viteve. Kjo ka qenë e makinë kara, shfak është përdorë në Europë? Po.
Po, kanë qenë edhe makina garë si kjoj model. Prandaj edhe kanë ngel pak se janë aksidentu gjatë garave. Kur kanë bo, këte kanë pas shumë problem t'ja gjej. Po, kjo është shumë e burë, shumë karakteristike. Po, është... Grilla. Po, është vetë, originale. A bagajën e katë madhë. Po, kështu që mund të stosh shumë letë me këta. Po, me ato, me ato 3 gradë. Me 3 gradë, fix. I zeja, 3 valigje. Ne ke pas këtë një ligum rezervë. Po, këto këtu janë disqet originale. Të mantës. I kam 5 copë. Kjo është rezervë. Ok, dhe më thënë e ke mbajtur gjërat e veta të makinës. Po, po. Të diset që ishtë apo janë restauruar? Jo, janë restauruar edhe diset. Kja makinë vesh motorën që se ka të vetin, po dhe motorën kam. Kam aty në garaj. Po e mënë për banë si rezervë? Po. Nuk du ta përdojat motor, po t'jesht ta mbaj. Si kujtim të saj bukuroshës. Me këta, ke abuzuar me këti që këta që? Ja. Pra i treguar i but? Ja, ja. Nuk është kja makinë me abuzu. Si është aty më rëshkiti pa, ku ishim të arë. Ti i koma, që koj koma për poshtë. Më zimëset. Edhe këto dishtë që i ka shumë problem që kur ja hamë gjithë. Po, boja ka qenë originale, kështu që në fillet? Jo, boja në ka marë tjetër, ka qenë si barë, si një gjyrë vezi, thëmë në ende. Edhe e kam ndru. Është me nuanca e ka përzi babi, bojen. Po. Kjo është si kafe erët, ti qka e tjë, kafe me gri. Asë kafe erët, asë e zezë, e ka përzi aj vetë si pas dëshijës ti edhe ka dalë shumë e bukur, se unë nuk kam qenë dakord me këtë boj, kërë e ka ly, po. Pasë e përfundimi, dollë shumë një. Pasë e kuptohë që duhet kështë e pranuar që fjullë. Edhe të ka ja makina tjetër që jemi të obot tash edhe me atës si shatë dakord. Edhe ajo doli e bukur. Edhe ajo doli super bukur, bile s'ka stile i ka në Kosovë vesh me e pa, se si ka dalë. Po, këtë si makinë kujtë e ke marrë? E kur? Këte e kam le para 7 viteve. Të parën e kam marrë golfin. Pas golfit këtë të bëgjiro me babin në për qytetin ndryshme të Kosovës, se ram këtë makinë. Edhe u dashova dire. Po, pas të e kemi lënë pas dore, si ishim fokusu të golfi. Po, ja fiksova në kokë babit, pas të e aman ma bej, këte ma bej, këte ma bej. Golfi s'ka mbaru akoma, kja mbaru. Kjo ka mbaru. Probleme kam pas me këte veç punën e dokumentacionit, se ka qenë me dokumentat tish Jugoslavis. Edhe dhe i saj e kam përkëty në Kosovë, se mi të regu gjitha që është originale. Aty pak e kam pas probleme, po shumë mirë ka shu. Kështu që kam 7 vite. Po. Edhe sa vite tjera për të kalosh? Në fakte, këtu kër dola, po kam pas ofertë adhe në Kosovë. Njërë që e kanë për nga jashtë, se unë të nëzirë shumë rallë, ta thashe dhe ma herë. Kam pas ofertë nga Austria. Këtu kisha e ofertë njënë që më dalenë rrugë. Mi kanë ofru dhe në 20.000, 25.000 euro po. Po nuk e heqë pa ato lekë. Se heqë, masë asë për 100.000 euro jo. Ka një vlerë shpirtërore më shumë se ekonomike. E ka bo babi me dur të veta. Edhe është gjëna me shqit. Kjo është e imja, ma ka bo dhurat. Edhe më ka thëmë beqat dush me të. Po deshe më baje si shenë, si kujtim. Po se besi që e shes. Nuk ka vlerë që e pagun mundin e babës. Se une pa marë pasysh që e këmë di mu, kanë qenë... Kështu gjonat vogla, se nuk është që jam fut thell me punime. Po, në Tiran, nga ajsa e ke nëzirë, si ka qërë nga gjimë njërëzë? Në Tiran është e... Po, është e dytë që bënë nëzirë për juve, se hera pa ishte Kurasola nga Kosova. I bona nja dy gjirë. Se kja me vëzi ju si që dini trafiku në Tiran, nësë kja makinë nuk është pa trafik. Po i bona i dhash nga dit nja dy tre gjirë, edhe është hera dytë tash që nëzirë për ju. Kështu që e mbanë shumë më mirë se vetën, duke. Shumë më mirë se vetën, mbanë. Se për vetën s'kam kohë nëjerë, po për këte, kër është pytje kja bukëroshja, jam i gatshëm, bëjsh dhe gjë. Mirë, duhet
duhet me tregu ca rrugë shumë bukur këtu rreth Tiranës, që ta shijosh makinën siç duhet, dhe gjithë një orar mundësisht mjes herët. Kilometra më të mira. Me sa kam pa këtu veç dielave. Se ikin gjithë. Edhe ngjeti Tirana bosh. Po. Edhe pse jo? Mund dalë në qytet, mund kësh dajti afër nesh, është kruje që është po afër që ka rrugë bukur, kështu që tash po, me këtë rrugën që e pash, ja vlen. Dalë jashtë Tiranës, Tirana hajt një gjiro, dy gjiro maksimum, me s'ke që da asë djelën. Po me këto rrugët po, do dalë. E që jonë atë djelën si që duhet? Do nëzirë pak, se që na, nduke si kur qanë. Mirë pra, të falenderojm shumë për kohën. Faleminderit ju për ftesën. Na kënaqë me makina tila, se se realisht janë shumë tralla në Shqipëri. Mirë pra se, nuk pushoj soljuri për makinat. Të falenderojm shumë. Faleminderit shumë për ftesën. Thank you.